Mund të mos e shikte dritën e diellit për kaq gjatë nëse nuk do të ishte për besimin e banorëve. Është kisha e famshme e Shënë e Premtes në Povelç të Fierit, shekullore, e bukur dhe mrekullibërëse. Sytë e mi kam parë që kanë ardhur në darkë me një grua shumë të sëmurë, qante, ulurinte, dhe unë u interesova, u qasa tek ata, se njerëzore më shumë që çka ka ky njeri që qanë, i pash që kishin hallë, edhe thanë do gdhijemi këtu, unë kam marrë batanie, kam marrë shtresë, mbulesë, që të gdhijeshin aty, se s'kishin marrë asgjë me vete, edhe janë gdhirë aty dhe në mëngjes, gruaja ka ikur me këmbët e saja. E veçantë për arkitekturën dhe stilin, kisha i ka rezistuar 700 viteve, madje edhe gjyleve të topit gjatë luftës së parë botërore. Muret e lashta të kishës së Shënë e Premtes në Fier vazhdojnë të qëndrojnë në këmbë pavarësisht kalimit të shekujve. Shteti e ka braktisur me gjithë vlerat historike të saj, por besimtarët vazhdojnë të besojnë se këtu ndodhin mrekullit. Bashkëshortët Hoxhaj ndërtuan shtëpinë këtu pas ndarjes së tokave në vitin 1991. Në këmbim të mbarësisë që morën prej saj, ata kujdesen dhe mirëmbajnë kishën. Vetë unë e frekuentoj gjithmonë. Po të them që unë kam ardhur shumë më keq këtu, me shtëpi, me peretka, me gur, edhe ja ku jam kam bërë shtëpinë time. Shteti socialiste i ktheu në magazin, por i dha gjithsesi statusin e monumentit të kulturës. Shteti pas viteve 90 e braktisi në mëshirë të fatit. Po ne Enverit nuk mundaluan të gjitha nuk frekuentojnë, po në magazin e mani brigadierët e fushave, që fusin këto helmet, jo urethash, nitrat, super, lopatat, veglat, pas pa të që nevojqin e për punë. Misticizmi dhe magjia e Shënë e Premtes, me gjithë harresën e qeverive, nuk kalon indiferent historianët. Studimet të shumë të tregojnë se kisha është vetëm një tregues si qytetit të zhdukur, Spinarica. Vetë kisha është ndërtuar nga tregtarët venecian. Kisha është ndërtuar nga venecianët ose nga Raguza. Vetë vendi të intrigon me emrin Spinaric. Unë personalisht, së bashku me një grup bashkëpunëtor, shmendojmë se aty ka qenë vendodhja e Spinaricës mesjetare. Portit Skel që ndodhej në grykderdhjen e dikushme të Vjosës. Ka shumë histori, por asnjë shenjë për t'u treguar turistëve. Apollonia antike është vetëm pa kilometra prej këtu. Sinjalistika turistike do të shërbente edhe për ruajtjen e varreve të ushtarëve të luftës së dytë botërore që ndodhen përreth kishës. Ty duhet të vendose një plakë për kujtimore. Për hirë të atyre ushtarëve të vrarë, shenjat janë, ka dhe dëshmi verbale të banorëve të zonës që i kanë para ato varre, por kisha ka dhe statusin monument kulture, por edhe hipoteza jonë që po vërtetohet nga dita në ditë që aty ka qenë qyteza e Spinaricës. Dhe duke qenë se shumë pranë kalon bypass i Fierit, qurma e autostradës së jugut, një tabel treguese, një billboarder, një sinjalistik historike, do ishe me shumë interes dhe do shtonte, do ishe i vlerë shtuar e paketës turistike të Apollonisë. Kisha e Shënë e Premtes daton në shekullin e 13. Ajo është e famshme në të gjithë trevën e Myzeqesë për mrekullitë që i atribohen. Kisha ishte pjesë ndalesave të Ismail Qemalit gjatë rrugëtimit të pavarësisë dhe gjithashtu pjesëve ngjarjeve në romanin e të madhit Jakov Xhoxha, Lumi i Vdekur. Qëndresa e strukturës së saj në shekuj ka bërë që banorët përreth të besojnë se aty ka fuqi hyjnore, duke e frekuentuar si vend pelegrinazhi.